40 vjeçari Fation Sinani, i cili mbeti viktime një atentati në Vlorë, dyshohet se zhvrer gabimisht nga ekzekutori. Ky dyshim i hetuesve ka ardhur pasi kanë kryer verifikime për viktimën e cili rezulton të mos ketë patur ndonjë konflikt. Ndërkohë po punohet për të zbuluar shënjestrën e vërtetë të autorëve, që nga dinamika e ngjarjes duket se janë profesionistë. 40 vjeçari nga Tropuja është ekzekutuar me armë zjarri në banesën e tij, në mbrëmjen e 20 qershorit në qytetin e Vlorës. Krimi u shënua rreth orës 22:10 minuta në lagjen Partizani, pra rrugës drejt spitalit rajonal, ku viktimës i kanë trokitur në derën e banesës. Menjëherë sapo ai ka dalë shëlluar me 4 pluma, teksa mësohet se e gjithë skena është parë dhe nga bashkëshortja. Sinani ka gjetur vdekjen e menjëhershme, ndërkohë policia ndaloi brenda një kohe të shkurtër Neritan Qeribanin, i dyshuar si një prej autorëve të krimit. Familja Sinani ishte transferuar prej 5 vitesh në Vlorë, ku viktima e siguronte të ardhurat në punkrau. Po ashtu policia ka bërë të ditur se në lagjin 28 nëntori në Vlorë, pranë shtëpisë së oficerave, është gjetur e djegur makina tip Benz me targa gjermane, e cila dyshohet se mund të jetë përdorur nga autorët që mund të kenë lidhje me krimin.